Sonte do të flasim për projektin Arenës Kombëtare me drejtorin e stadiumit Qemal Stafa, Eduard Prodani. Mirëserdet në studio. Mirëse gjeta, faleminderit. Ju e keni ndjekur prej kohësh këtë projekt, si e gjykoni fillimisht? Është ky është projekti i tretë që ne kemi pasur në dispozicion, edhe duke kemi fituar tashmë një përvojë, por duke pasur në parasysh nevojat ose kërkesat që ne kemi pasur, fizibilitetin financiar dhe kërkesat që ka zona për rreth, pra kompleksi i ndërtesave për rreth, unë besoj që ky është një projekt optimal i arritur. Dhe ndryshimi nga projektet e tjera, çfarë ka ndryshe? Pse ky projekt mori miratimin? Ai ndryshon, jo, nuk është se projekti mori miratimin, nëse do ta ndiqni, ky projekt ose projekti i ndërtimit të stadiumit të ri ka disa vite që ka filluar. Është zhvilluar një garë e cila u mbyll, dështoi për shkak të shkaqeve, për shkaqe teknike të financimit. Dhe ne lançuam një projekt, një garë të re dhe ky është projekti fitues i kësaj gare. Dhe duhet të dihet që gara konsistonte në një ofertë ose kushdo që merrte pjesë në garë duhet të paraqiste një projekt spari. Pra sa garuz do kishim, aq projekte do kishim. Po, mungonin dhe projektet. Jo, nuk mungonin projektet. Domethënë, në qoftë se ne do të kishim 5 garues për shembull në këtë garë, do të kishim 5 projekte të ndryshme këtë dyshatin. Pra çdo kandidat për të fituar kontratën për ndërtimin e stadiumit të ri kombëtar, duhet të cilte një projekt së pari dhe do gjykojë nga cilësia e projektit, pastaj nga komponentet e tjera. Kështu që ne kemi pasur disa projekte dhe duhet desha të them këtë që kemi fituar një përvojë dhe nga kjo mua personalisht më rezulton, po edhe komisionit që e vlerësoi që i plotson të tëra kërkesat tona, të tëra standardet që duhet të plotësojmë për të FIFA dhe UEFA dhe edhe nga pikpamja estetike funksionale është për mua shumë i arritur. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, por çfarë pritet të sjellë kryeqytetit Arena Kombëtare? Kryeqyteti. Ashtu edhe shiko, Shqipëria në radhë parë duhet thënë që Shqipëria është ndoshta i vetmi vend në Evropë që nuk ka një stadium të mirëfillt në standard, një stadium qendror, një stadium kombëtar në standardet e duhura të FIFA-s dhe edhe të UEFA-s, pra edhe nga pikpamja e imazhit të vendit tonë dhe të futbollit tonë kemi qenë si deficitar. Kështu që në radhë parë ne ndërtojmë një imazh, imazhin e dur të futbollit tonë që aq më tepër që në kohët e fundit po rritet dhe po ka suksese. Pra, do dalin në pjatë, ka dalë në pjatë. Së dyti, unë mendoj që edhe për futbollin, pra, do të kemi një stadium që ndrojmë ke pjesa e kombëtarit, do të kemi një stadium ku shqiptarët, të cilët e ndjekin me aq pasion dhe me aq dashuri kombëtare, do të kenë një arsye për të qenë krenar ose për të qenë të kënaqur. Na ka penalizuar neve fakti që nuk kemi pasur një stadium të standardeve europiane për organizimin e eventeve të ndryshme? Penalizimi shkoi deri në pikën që ose ne rrezikuam deri aty sa të penalizohemi që të mos luajmë në Shqipëri. Qofse e mbani mend, sepse Qemal Stafa ose stadiumi i ekzistues Qemal Stafa ju hoq licenca ose nuk u licencua më. Dhe në qofse nuk do të kapej në kohë, nuk do merr iniciativa për ndërtimin e Elbasanit, Elbasan Arena dhe nuk do të ndërtojë në kohë, kombëtarion të luajnë të jashtë, do të ishte një dëm. Pra përveç lojtarëve duhet dhe infrastruktura, që një stadium është shumë i rëndësishëm. Patjetër. Për të vazhduar pyetjen tuaj, domethënë kurse Tiranës ose futbollit shqiptar, futbollit që luhet në Shqipëri, unë them që do të sjellë shumë avantazhe, midis të Tiranës do të kontribuojë dukshëm në kthimin e publikut në stadium. Është në stadiumin, në shkallën e stadiumit. Dihet, futbollionë vuan këtë në Tiranë dhe në rrethe, por është vënë është tashmë diçka e provuar që përmirësimi i infrastrukturës ose një stadium në cilësi të lartë tërheq ne kemi provuar me Elbasan Arenën këtë. Ka pasur më interes, ka fituar më shumë tifoz. Natyrisht ka pasur më interes, dhe jo vetëm për tifozët, por edhe për bizneset, për të reklamuar, për sponsorat. Pra, është një kompleks pozitivitetesh që sjell ndërtimi i stadiumit. Pra, të ndeshjet me një tifoz dhe që përbën lajm fakti që ka një tifoz do të marrin fund me stadiumin e ri, po thoni, do ketë shumë tifoz. Absolutisht, dhe unë besoj që kjo do kontribuojë edhe në shtimin e numrit të femrave dhe të vajzave dhe të fëmijëve që vinë. A do bëhet më atraktiv futbolli? E thën më sinqert, në stadiumin e sotëm që Qemal Stafa, megjithëse është një stadium, ishte stadiumi më i mirë i vendit, ishte pak e vështirë që të përfitojnë që vinin. Kanë qenë diku në vitet 50-60, por nuk është. Do rritet edhe cilësia e tifozërisë. Natyrisht. Kuptoj. Ndërkohë ndërtimi i kullës 94-sh pranë stadiumit ka ngjallur një debat dhe nuk kuptohet mirë funksionimi ose roli i saj. Na shpjegoni pak?
Shiko, edhe versioni më parshëm, edhe versioni më parshëm që ishte ndërtuar po nga një studio italiane, po tjetër, nuk kishte një kull të ngjashme me këtë, po kishte një objekt të lartë në të njëjtën lartësi në një pozicion tjetër stadiumit. Dhe unë besoj që nga pikpamja arkitektonike dhe urbanistike, kapja një lartësie tillë ka të bëjë me rëndësinë që ka ky objekt. Pra, në qoftë se stadiumi do të ndërtohej në lartësi, aty në ambientin rreth e qark stadiumit ne kemi godina shumë të larta tashmë. Dhe në qoftë se stadiumi si objekt e humbet rëndësinë, pra sfumohet disi nën atë trysninë, në thonjzat të këtyre objekteve të larta. Dhe prandaj arkitektët insistojnë në kapjen e lartësisë të caktuar për të Kjo është nga ana estetike, por nga ana funksionale? Nga ana estetike, nga ana e imazhit, nga ana e atraktivitetit. Nga ana funksionale ajo nuk dëmton asnjë gjë, nga ana ta jo garantoj, nga ana funksionale nuk dëmton. Në projektin që është paraqitur, aty janë zyra. Aty janë zyra, mund të jenë dhe zyrat janë zyra biznesi. Mund të jenë dhe zyrat e federatës, nuk është gjë që është vendosur akoma, por është jo në të gjithë, në kuptohet, por një pjesë mund bëhet. Ato janë zyra në funksion të ato do t'i përdori investitori për të kompensuar për investimin që bën. Dhe duke qënë se jemi këtu, në këtë pikë, kompania Alpstar ka marë përsi për ndërtimin e stadiumi, do t'investoj 20 milion euro, po qëfar përfiton? E prej ka pak më parë, kompania përfiton, kompania kompensohet shpërblehet me si përfaqe biznesesh, me si përfaqe zyresh dhe dyqanesh. Kjo është, kështu është formule e këti investimi. Nuk kishte mënyrë tjetër, qofse do keni ndjekur e curin edhe të garas më pashme në cila dështoj. Dështoj sepse format që kishim ndjekur deri në atë moment nuk paraqisnin interes sa duhet për investitorët. Ne mund kemi negociuar me dhjetra deri tani. Dhe vetë situata ekonomike. Kjo ishte zgjidhja më e mirë për të. Kjo është zgjidhja më e mirë. Ndërkohë vetë federata? Jo zgjidhja më e mirë, zgjidhja vetme për moment. Ose pastaj duhet që buxheti i shtetit të vendoste 50 milionë euro për ta ndërtuar gjë e cila është e pamundur. Pra, e gjithë historia e projektit stadium... Sërë se ka mundër? E gjithë historia, sepse bugjeti nuk i ka. Do më dhe, e gjithë historia e stadiumit fillon kështu, që ose do të kapi nga themeli që. Ne i paraqitëm qeveris opcione, ose ne i paraqitëm shqecimi që shumë shpejt do të nahiqet licenca e qemar stafës, në duhet një stadium i ri. Dhe si do veprohet me qemar stafën? Duke qenë që qeveria s'kishte mundësi të nëtonë dhe një qemar staf të ri, ose një stadium komtar të ri. Atëre, qeveria vendosi që të zbatonim këtë formull që po zbatonim tani, pra që më stafën t'ja kalonte për një projekt të përbashkët federatës së futbolit dhe federata futbolit të zhvillonte me negociatat në përmjet formulave të propozuara për të rreqin e investimeve të uaja. Pra të realizohi në përmjet investimeve të uaja private, të uaja ose shqiptarë. Tenderi parë u zhvillua vetëm me kompanitë të uaja, dhe dështuam, tenderi i dytë ishte i hapur për gjithë, thua e shqiptar, erdhi një shqiptar dhe fitoi. Edhe kjo është interesante, nuk e kam dëgjuar që të... Cila përqindje? Sa përqind të stadiumit do të ketë federata dhe sa do të ketë vetë kompanija? Shiko, jo, federata e merë stadiumin, komplet stadiumin mbraps, në përfundim, stadiumi i kthehet ndërmarjes, është ndërmarje për bashkët që veri federat, po ku federata ka shumicën, kurse investitori shpërblet me si përfaqe biznesesh, pra si përfaqe zyresh dhe dyqanesh. Kuptaj. Ndërko, a e pat juve si mundësi të rindërtoni stadiumin që Qemal Stafa? Ta rikonstruktonim. Sigurisht. Ta rindërtonit. Shiko, kjo është një diskutim që është bërë shumë. Për të ulur kostët, për të qenë edhe stadiumin në... Shiko, kjo është një diskutim i gjatë, është bërë vite për para. Unë do të thosha këtë që rekonstruksioni, a ishë një stadiumi amortizuar në pothuajse 100% të elementve ti, të godinës ti, dhe rekonstruksioni të ishte i pa kuptim. E para që nëna duhet një stadium, për ndërtuar një stadium në kërkesat e imazhit, parat standardeve të imazhit që kërkon koha sot, që duhet i paraqesi futbolli shqiptar botës, ose Shqipëria botës, duhet një stadium tërësisht i mbulluar, një stadium me karakteristikat që kanë stadiumet moderne sot. A ishtë një stadium i projektuar në vitet 30-20, nuk ishte asë një mënyrë që rekonstruksioni ti të naqonte në rezultatet e dëshiruar. Edhe mund të bëjë një rekonstruksion, sepse zdo gjë mund të bëjë, por do kishim prap një stadium të nivellit të dytë dhe nuk do të nazjetë dhe shumë shpejt do kërkoj për sëri zëvëndësimi ti me një modern.
aq më tepër në atë vend që është i vendosur ai, do të ishte të themi humbje kohë dhe parash një rikonstruksion. Për gjitha këto parametra që ju flisni, duket se edhe menaxhimi i stadiumit do të kërkojë më shumë fuqi punëtore, do hap vende të reja pune? Menaxhimi, mirëmbajtja, biznese, nuk është çështje vendesh pune, menaxhimi i stadiumit është. Po do ndihmonte në këtë kopsë. Po natyrisht, jo. Është çështje kostosh. Domethënë, është çështje kostos, natyrisht që kërkon një fuqi të caktuar punëtore. Po, nga një stadium aktual, në atë që do bëhet, unë mendoj se fuqia punëtore do rritet apo jo. Po, shiko, fuqia punëtore, kompleksi i stadiumit që përfshin dyqanet, zyrat, natyrisht do kërkojë me 10 e 10 e 10 punëtorë, ajo nuk diskutohet. Stadiumi do kërkojë numër të caktuar punojësh që kanë bënë me, jo, besoj më shumë që kanë bënë me mirëmbajtjen, po përgjithsisht stadiumet nuk mbajnë numër të pafund njerëzish, se është kosto, por mirëmbajnë me kontrakt. Por stadiumet me standarde europiane edhe mbajnë apo jo? Edhe mbajnë, po jo, nuk e besoj se është një nuk do të ketë ndonjë input ose nuk do të ketë ndonjë konsekuencë në tregun e punës së Tiranës. Megjithatë, kritika ka dhe për vendin. Ka disa kritikë që thonë që stadiumi do ishte mirë të ndërtohej në periferi dhe jo aty ku është. Duke qenë se do marr më shumë hapësira. Edhe kjo ka qenë një diskutim shumë i gjatë dhe na është dashur të sqarojmë me qindra e qindra njerëz. Tani, që ju falenderoj që më jepni mundësinë me këtë pyetje. Tani, çështja është kështu. Nëse stadiumi, natyrisht që stadiumi, një herë duhet të them që sot shembujt e stadiumeve modern bashkëkohor janë të dyja llojeve, edhe në periferi edhe në qendrat të qyteteve. Dhe kanë të dyja avantazhe dhe disavantazhe të tyre. Stadiumi në qendër të qytetit ka avantazhe të jashtëzakonshme dhe unë besoj që për kushtet e Shqipërisë dhe për kushtet e Shqipërisë, për kulturën tonë, për traditat tona është shumë i përshtatshëm. Ne më shpjegoj pak të çdo më thënë. Po, do thotë që në radhë parë numrin e pak të spektatorëve që kemi ne sot, nëse stadiumin e largojmë, natyrisht kjo do kontribuonte negativisht. Por ajo që është më kryesore për të thënë këtë është që tifozët vinë nga Kosova ama. Po vin për një ndeshje. Tifozët e futbollit janë të gjithë të pasionuar, vin nga anës. Vin për një ndeshje në vit. Nëse stadiumi është çdo javë, në stadium luhet çdo javë. Do të luajë Partizani, do të luajë Gudion, Dinamo, Tirana. Kështu që nuk duhet parë vetëm për kombëtarin, stadiumi është për të gjitha. Por argumenti më kryesor, më i rëndësishëm në çështjen nëse stadiumi do të ishte në qendër apo stadiumi do të ishte në periferi, ka të bëjë me fizibilitetin e tij ekonomik. Pra, nëse ne do ndërtonim një stadium në periferi, nuk kishte shans këtu dhe ne kemi 5 vjet që dështojmë dhe më në fund arritëm të mbyllim një kontratë me një investitor. Sepse investitori kompensohet nga kostot, nga vlerat që kanë sipërfaqet e lira që të stadiumit që bëhen zyra apo dyqane. Nëse do ta kishim në periferi, as i bëhet fjalë për një situatë të tillë që një investitor të vitë bëj stadiumin dhe të kompensohet me kështu, sepse vlera e dyqaneve apo e zyrave apo e ambienteve tregtare atje do të ishte shumë më e vogël se sa në qendër. Kështu që në rastin se do ta bënim në periferi, në radhë parë do të shtonim kosto shtesë për infrastrukturën, sepse do ndërtuar rruga, parkime dhe çdo gjë, kurse këtu nuk ka nevojë sepse është në distancë ecje, ti vjen edhe po të vish në Tiranë, lën diku makinën dhe vjen me këmbë në stadium ose po nisesh nga shtëpia, ti je në Tiranës, vjen me këmbë në stadium, kjo është tani stadiume në distancë ecje që quhen. Por ajo që është më rëndësishme këtu stadiumi është një objekt qytetar, është një objekt urban dhe është një projekt feasible, pra është një projekt që pra ju mundësinë e ndërtimit të një stadiumi në periferi nuk e keni. Në të ardhmen po, po jo, në të ja për shembull Partizani po ndërton një stadium në periferi, në kompleksin që në territorin që i kanë dhënë, është çështje interesash kohe, por një stadium i tillë, ky stadium në periferi nuk mund të do kushtonte shumë shtrenjt dhe nuk do të ishte totalisht, nuk do të kishte feasible në asnjë rrethan. Besoni kemi bërë shumë studime për këtë punë, ëh? Dhe nuk do na jepte të paktën për situatën që kalojmë tani, nuk do na jepte ato rezultate duar. Pastaj çfarë do bëjmë me Qemal Stafën? Fal, pyetja tjetër, çfarë do bëjmë me Qemal Stafën? Çfarë do bënim me Qemal Stafën? Do ta lini ashtu. Duhet t'ua drejtoj unë ju? Jo, po nëse do ta bënim stadiumin periferi, çfarë do bënim me Qemal Stafën? Ta bënim pallat. Nuk e di, mund të shfrytëzohej për diçka tjetër, pallat jo sigurisht. Po pra. Kemi boll beton. Sa kohë do të marrë ndërtimi i stadiumit? Shiko, është kusht në kontratë që me marrjen e lejes së ndërtimit investitori duhet ta mbaroj për 24 muaj, pra për 2 vjet. Edhe unë duke parë kapacitetet, cilësitë, aftësitë që ka dhe mundësitë financiare që ka investitori, jemi të bindur që do ta bëjnë kohë. Brenda 2 vjetësh do të përfundojë. 24 muaj. Kjo pyetje nuk është e rastishme sepse si shumë çështje dhe kjo është politizuar.
Vetë opozita ka deklaruar që nëse vjen në pushtet do të bllokojë këtë projekt për shkak të mos transparencës nga ana e qeverisë. Mendoni ka ndonjë shans për bllokim nëse ata vinë në pushtet dhe si gjykoni këtë deklaratë? Nuk dua të hyj në Jo, për te politizimeve nuk dua që të politizohet absolutisht. Nuk dua të hyj në politik, por unë e shoh, shikoj në radhë të parë dua të them këtë që ky është një projekt i nisur nga qeveria më parshme. Pra, qeveria e opozitës së sotme është ajo që iniciojë këtë projekt dhe e vazhdoi qeveria aktuale. Kjo që e shoh çik të jo shumë normal të zhurmë që u bë. E dyta, nuk shoh se si një qeveri mund thotë që kur të vijon do ta prish. Nëse kjo ka ndodhur me shërse të ndryshme, projekte të ndryshme. Tashi, nëse do të fillonim tani jashtë futbollit, kjo është unë do thosha kjo është një defekt, kjo është një gabim i madh, kjo është një politikë e tokës djegur. Ky që sot në opozitë thotë mos ndërtoni se unë do ta prish kur të vinë ata ne kur të vijë nesër në pushtet. Ndërkohë që kur të vijë nesër në pushtet ky që sot në pushtet në opozitë do thotë të njëjtën gjë. Çfarë ndodh? Çfarë do ndodhi? Çështja është duam apo s'duam stadion? Duam apo s'duam stadion? Nëse donim një stadium, ose nëse duam të bëjmë një stadium, kjo ishte mënyra për ta bërë. Ne punuam 5 vjet për të hedhur atë firmë. Punuam, dështuam dhe më në fund arritëm që të kemi një kontratë për ndërtimin e stadiumit. Unë besoj që është çik janë lotra politike, nuk kanë bënë vërtet me nuk kanë bënë vërtet me thelbin e problemit dhe sepse jam i sigurt që edhe politikanët e opozitës sot me e duan po aq shumë sa ne të tjerët që Shqipëria të ketë një stadium. Besoj që janë konjunktura, janë taktika të vogla politike. Të përkohshme thoni ju. Po besoj që janë përkohshme, kurse për sa i përket anullimit, pastaj ato janë lojra me zarar sepse në radhë parë ky objekti njëherë është pronë e qendrës sportive Kuqezi. Në kohën e qeverisë më parshme, pronësia është transferuar, nuk është më pronë publike. Shteti është 25% në këtë ndërmarrje, por është pronë e një subjekti të drejtës private që quhet. Është një shoqëri aksionere. E dyta, nëse ti në shkruan një kontratë me një investitor dhe ai fillon investon dhe ti nesër ja ndërpren, do të jesh përgjegjës pastaj për dëmet që i ke shkaktuar dhe nuk besoj që ndonjush ka interes për këtë gjë. Unë shpresoj që kontratat shkojnë mirë, punimet shkojnë mirë, stadiumi ashtu siç është dhe projekti, të dalë një objekt i pëlqyeshëm dhe shumë funksional dhe besoj pastaj shumë të tjerat do të harrohen. Ky është mendimi im. Shpresoj dhe unë. Si është kjo çështja e pistës atletike? Keni zemruar komunitetin. Pse hoqet? Po më kujtoni çështjet e diskutuar 5 vjet më parë. Federata e atletikës ka rënë dakord, qeveria ka premtuar, shiko, e para një nuk mund të bëj me pistën. Pista ekzistues atletikës është me 6 korsi, sot standardi është me 8, shumë më e gjerë se sa që kanë fjalën dhe jo që nuk mund të zgjeroj, por ajo nuk mund të lihej se ndryshe nuk do të ndërtonim dot një stadion në parametrat që kërkojmë, sepse mirë të ishte që të kishte një pistë atletike. Dhe kjo është negocuar në dinin tim edhe presidenti i Federatës Botërore të Atletikës pak kohë më parë ishte bisedoi me qeveritar me nivele më të larta të qeverisë, bisedoi me Federatën e Atletikës dhe unë besoj që kjo është një çështje e zgjidhur tek kaluar. Ata atletika është bërë në Elbasan, kanë plane të tjera për në Tiranë, nuk e di, unë besoj që e kanë zgjidhur çështjen. Një e dyta, pista atletikës në një stadion, po të vini re, stadionet moderne nuk kanë pista atletike. Pista atletikës është e mirë sepse lejon që të stërviten dhe edhe parandimon dhe atletikën, por në një farë mënyrë është e keqe sepse largon distancën e spektatorëve nga fusha, pra humbet një mas të konsiderueshme ata atraktivitetin e futbollit të parit futbollit nga afër. Kështu që unë besoj që nuk kam më diskutime për këtë çështje, besoj që edhe Federata Atletikës e ka marrë kompensimet e saja, ose do t'i marrë kompensimet e saja, dhe nuk është një çështje që... Ne ka përfunduar koha, por shkurtimisht, nuk keni ruajtur asgjë nga stadiumi vetë që me staf, u thanë fillim që do ruajt diçka nga stadiumi historik. Shiko, kjo është... Ishte e pamundur? Po, ndoshta arkitekti... Studio e ka par të vështirë që të integroj, të përputh ato idetë e saja për pamjen ose për funksionalitetin e objektit me fasadën apo me elementet ekzistues dhe në fundit ata kanë propozuar një projekt të do ta shqyrtojnë organet kompetente dhe kur t'i japin lehen do kenë parasysh nëse duhet të ruajtur apo s'duhet të ruajtur, nëse duhet miniatura apo s'duhet miniatura, por unë besoj që
Ashtu siç është konceptuar, ai projekt ofron një zgjidhje optimale edhe për kompleksin e godinave përreth, kështu që duhet ta shikojnë në këtë këndvështrim. Megjithatë, të presin fjalën nuk jemi ne ata që e miratojmë dhe japin lejen e ndërtimit. Ne duam të fillojë stadiumi sa më shpejt. Organet kompetente të flasin. Falenderoj që ishit në studio.